Blerim Kuqi, sekretari i përgjithshëm Shëmjakës, është i ftuar sonte në kontakt me të cilin do të flasim për përgatitjen e protestës së 9 janarit në Prishtinë. Përshëndetje zotri Kuqi dhe mirë se vini. Përshëndetje dhe mirë se u gjej. Në 9 janar keni paralajmëruar një protestë gjithë popullore në Prishtinë. Na tregoni cili është skenari i kësaj proteste. Po, me 9 janar kemi lajmëruar paralajmëruar edhe më herët, edhe para vitit të ri, do të ketë një protestë opozitës së bashkuar me moton për shtet me sovranitet. Pra, kjo do t'jetë moto kryesore, kjo është në harmoni me punën tonë si opozit që kemi pas për t'i kundërshtu marrëveshjet, të cilat janë të dëmshme, e kemi qenë shumë të sigurt edhe të bindur që janë të dëmshme për vendin, edhe për qytetarët e Kosovës, edhe këta e konfirmoi edhe gjykata kushtetuese, që tha që komplet fryma e marrëveshjes për bashkësinë e komunave është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës. Pra, kemi të bëjnë me një qeveri e cila nuk e ka ditë që një marrëveshje e tillë e kaqë e rëndësishme është në kundërshtim me frymën kushtetuese të Republikës Kosovës. Pra, kemi të bëjnë me një qeveri të tillë që nuk e dinë që marrëveshjen me kufin, me demarkacionin për Malin e Zi, nuk e dinë që e humbim 8.000 apo 9.000 hektarë. Pra prej 8.000 deri në 9.000 hektarë. Kemi të bëjmë me një qeveri komplet të papërgjeshme, të cilët bën marrëveshje në dëm të shtetit të Kosovës. Sot opozita është takuar për herë të parë këtë vit në Selina Akës. Na tregoni cili është qëllimi dhe pse në konferencë nuk u paraqitën liderët e këtyre partive. Po na kemi bën një plan të veprimit, edhe ajo që është më rëndësi, pra edhe njëherë po e konfirmoj që me 9 janar në ora 14 do të jetë tubimi masiv i qytetarëve në përkraje të kundërshtimit të marrëveshjeve edhe kundërshtimit të kësaj qeverisë në këtë formë çfarë është. Pse po themi këtë, sepse u pa që këto dy marrëveshje e kanë dëmtuar vendin, edhe kjo qeveri do ta dëmtojnë vendin edhe më të tjerë në procese edhe sfida të cilën e presin Kosovën. Pra me 9 janar në ora 14 do të jetë tubim protestues, do të jetë një marshut e shkurt për e bibliotekës popullore deri në sheshen Ibrahim Rugova, pra protestuesit do të lëvizën në drejtim të sheshet Ibrahim Rugova, edhe atje do të jetë ajo forma e manifestimit qendror. Ne kemi bërë pashtu një plan veprimit, sot kanë fillu në nënkryetarë të dalë në konferencë për media, nesër do të ketë një tubim me trit e opozitës, do t'ipën mesajë nga nga liderve, kurse pas nesër, pra me 6 do t'jem lider në Mitrovic, me 7 do t'jem lider në Ferizaj, edhe komplet kjo është një skenar, e si dhe i paraprin dhënjes së mesazheve të 9 janarit. A do të vazhdoj protesta edhe pas 9 janarit nëse nuk kemi një ndryshim në skenën politike? Protesta do të vazhdoj as sa është e nevojshëm. Kjo qeveri duhet të jetë e përgjithshme, që nuk është, s'paku një dorëheqje në aspektin moral, sepse me shkel këto me në shkru marrëveshje, ka së dëmshme, edhe në disharmoni, apo në jo përputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës, ose ma mirë me thonë që pothuajse të gjitha nenet e kësaj marrëveshje janë në kundërshtim me kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe me umonu disi, me anashkalu këtë përgjësi, atërë vërtet qëfarë cili do tjetë legitimiteti i kësaj qeverie, qëfar do tjetë besimi në këtë qeveri, të vazhdoj me punë në vetë në një loj normaliteti qëfar po thire qeveria. Pra, këtu nuk ka normalitet, sepse qeveria e ka kryu një situatë jo normale, është e papërgjeshme, edhe ka humbë legitimitetin e vetë në raport me qytetarët e Kosovës. Në këtë protest, në fokus, do tjetë kundështimi këtyre dy marrëveshjeve, apo do tjetë rrëzimi qeverisë? Në fokus do tjetë shteti, rujtja shtetit me sovranitet. Kjo qeveri nuk e ka në fokus vetë asë rujtën e shtetit, asë sovranitetin e asë integritetin territorial të Kosovës. Në qofse një qeveri e tilë, nuk e ka në fokus vetë, atër pse duhet i, qëfar është, pse i duhet qytetarëve një qeveri e tilë. E pa përgjithshme, nuk ka në fokusin e vetë rujtën e shtetit, sovranitetin, integritetin territorial të Kosovës, atër kujt i duhet.
ne do të mundohemi që përmes qytetarëve t'ja mundsojmë sa më të lehtë t'ja bëjmë rrugën për tërheqjen e kësaj qeverie, të cilën e kemi momentalisht. A do të kërkohet rrëzimi i qeverisë në këtë kontekst? Do të kërkohet, do t'i mundsohet, që ata të reflektojnë vetvetiu nëse kanë pak moral, pak etik shtetëformuese. Do të thotë para shikonin që kjo protestë do të përfundojë e qetë, siç përfunduan edhe marrëveshjet që keni. Po, ne parashikojmë që kjo të jetë e qetë, do të jetë një protestë e qetë. Do të thotë që numri i qytetarëve të jetë i madh, apo nuk keni ende ndonjë parashikim që. Po, shikoj tash edhe sondazhet dalin që kjo qeveri ka përkrahen jo më shumë se 15%. Ju thoni që nëse qytetarët nuk i kanë dhënë përkajen përmes sondazheve të cilat i kanë organizuar në organizatën ndërkombëtare, po edhe vetë, ndoshta edhe vetë qeveria, edhe ka një përkraje 15%, jo më shumë se 15%, atëherë kjo qeveri e kujt është? A është kjo qeveri më afër Serbisë apo më afër kujt është? Për këtë çështje ne do të bëjmë një thirrje, të qytetarëve, pa marrë parasysh botë kuptimin e tyre politike, pa marë parasysht a janë vetëm pjesë të opozites apo jashtë opozites, të fillu prej intelektualve, bujqve, sportistëve, fokus grupeve, të gjithë ata të cilën e ka në interesin e vetë për një jetë matë mirë, për një siguri, për truj suverenitetin, integritetin territorial, do tjenë të mirë së ardhër në favor të interesin shtetëror, në favor të vetë jetës së tyre. Opozita po kërkon edhe zgjedhje të parakohshme. Sa besoni që kosovarët këtë vit do të drejtohen kutive të votimit? Po çdo herë ka vot kundër. Është një momentum, është një kulturë në shumë shtete të botës të civilizuar të ketë vot kundër. Ata përmes sondazheve dhe sondazhe e kanë dhënë votën kundër, duhet që ata ta konfirmojnë në kutitë e tyre të votimit. Është një momentum, është shumë i mirë për t'i thënë kësaj qeverie stop, ndalu, që tjetë bazë e mirë edhe një përgjësi edhe për ata që marën përgjësi të reja kush dhe qofsh. Pra, fillon një premja, një qasje e re e kërkesave të qytetarët edhe logari dhënja në raport me qytetare, në raport edhe me zgjedhësi. Ne jemi të vëdishëm se kjo opozit i ka numrat, jemi të vëdishëm e ka pas numrat edhe në kutit e votimit, po jemi të vëdishëm po ashtu që tani marë nuk i ka, sepse konfirmohet në shumë njëra që kjo qeveri e ka për një përkraje shumë të vogël, unë po besoj që se shpejti do të ketë pothuaj se zero përkraje. Dhe të rikohu që a ka ndryshuar, a këja qëndrim për demarkacionin me Malin Xhezi pas raportit të Departamentit Amerikan të Shtetit, i cili ka konstatuar se vija kufitare me Malin Xhezi është në rregull. Pa komentu shumë, raporti i Departamentit nuk e di më së pari është raport, po është një qëndrim, i cili ka dalë për mes ambasadës amerikane, po ka të bëjë me punën edhe kvalitetin e punës së komisionit tonë. Materialet të cilët i kanë prezentuar ai komision në edhim se në rregull, po nuk janë në rregull materialet të cilat nuk i ka prezentu. Ne kemi shumë materialet të cilat nuk janë prezentu fare gjatë procesës e punës e komisionit. Po janë fshehur ato dokumentet? Po, me plot fjalë, me plot fjalë, edhe fuqishë, po. Nuk janë prezentu mas paku 50 harta të cilat konfirmojnë kufinin ekzistues të Kosovës. Do të me ditë që Kosova ka pas kufi me Malin Xhezi. Për shkak të ndërohet ai kufi? Në para 74-ës, edhe pas 74-ës, dhere në 1988-ën, edhe me Kushtetutën e Republikës Kosovës të 2008-ës, dhijen kufit e Kosovës me Malin Xhezi, ku i t'i duhen kufit të ri. Këtu është gabimi, jo me metodën të cilën kanë punu. Departamentin Shtetit Amerikan ka konfirmu se metodën të cilën të kanë zjedhë, metodën katastrale, thotë, po është tërhesën në regullë. Po na po i dojmë kufit të cilën ti ka pasë. Asë gjë ma tepër e asë ma pak se sa kufit të cilat i ka pas Kosova me Malin Xhezi. Qëfar kanë qenë kufit me Slovenisë dhe Kroasisë, Kroasisë, Serbisë, Bosnië, Serbisë, edhe kufini me Malin Xhezi dhe Kosovës ka qenë njotër. Kujti duhet kjo me sa këtu kufit të ri? Kushtja ka dhënë të drejt kushtetuse, komtare ose politike me a dhënë të drejt me të rrheqë kufit të ri? Kosova me Malin Xhezi ka pas kufi edhe para 74-ës, edhe pas 74-ës, ashtu qëfar është të definume dhe me kushtetutën e Republikës Kosovës. Të formohet një komision i ri, ku duhet të jenë të përfshirë ndërkombëtarët, ishte një ideje presidentës Atefete Jajapa.
Na falenderojmë me presidentin edhe çdo kënd tjetër të cilët mundohet me dhënë një kontribut në këtë rast, po kontributi më i mirë është shkarkimi i komisionit. Është me shkarkimin e komisionit na fillojmë me afru materialet të cilat janë komplet ashtu çfarë po them ne, jo vetëm ne, po janë komision në komision. Janë shumica dërmuese e ekspertëve që ka Kosova në këtë lami. Dhe ata thojnë, edhe qytetarët atje në atë zonë e dinë ku ka qenë kufini. Kufi me malin e zi Kosova ka pas. Ne po i dojmë vetëm këtë çështje. Për shkak të malin e zi, normalisht është i gatshëm për të bisedu. Po para punë që do të bëhet duhet shkarkimi edhe me një farë forme hudhja poshtë e punës së komisionit. Pastaj të afrojmë në dokument, jemi të gatshëm, jemi mjaft të përgatitur, jo vetëm ne, po edhe shumë ekspertë të cilët janë afruar ose dalin në media, qoftë shoqata gjeodetëve, të cilët janë profesorë të nderuar, qoftë hartografisë, qoftë gjeodezisë, qoftë drejtës ndërkombëtare, çfarë ishte edhe zemëlla Gruda të tjerë që njohin, edhe sidomos na kemi njohës për fat mirë ende janë gjallë që njohin kushtetutën 74-të, ata e dinë saksisht ku është kufi me Malizin. Domthonë kufini Malizi Kosovë është një kufi, çfarë është Sloveni Kroaci, që sot është kufi shtetënor. Atëherë ka qenë kufi republikan, sot është kufi shtetënor. Edhe Kushtetuta e Republikës së Kosovës e 2008-s thotë kufit e Kosovës janë kufit e Krahinës Autonome Socialiste të Kosovës, që ka qenë dikur. Dhe një pyetje të fundit, këtë muaj është paralajmëruar se do të rinisin bisedimet Kosovë-Serbi. Si është AKK këtë proces nëse fillon këtë negociatë? Dialogu i matutjeshëm i këti ekipi është kundra suverenitetit edhe integritetit territorial të Kosovës. Shembujt e më pashëm e të regun që ky ekip e ka një loj afiniteti nuk e dim se të punoj kundra suverenitetit dhe integritetit territorial të Kosovës. Qofse është kështu, me qëfar drejte, kush ja ka dhanat besim, nuk janë ma legjitim edhe të bisedojnë me Serbin, mas paku me Serbin. Mënyra edhe ju kujtohet kërë pa thonë kryeministri, po dhe të tjertë, që asni prese, asni shkrojnë, nuk është në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës Kosovës. Tash, ati ekipi, të papërgjeshëm, nuk e di pse, të papërgjeshëm tipet besimi, edhe të bisedojmë ato tje, po më duke që është e fakultit. Po nëse këtë kërkon Bashkimi Evropian? Pa marë parasysh. Ne do të shikojmë interesat tonë, në harmoni edhe me interesat e bashkësisë evropiane, mirë po ky ekip nuk e ka, nuk po them se nuk duhet bisedohet me Serbin. Nuk po them ne që duhet të prishim marrëveshjet e raportit me Malezi. Ne kemi për fat mirë raporte të mira me Malezi, edhe nuk kemi kundër një përcaktimi të vjes kufitare ose rikonfirmimi me vjes kufitare me Malezi. Ajo do të jetë shumë normale, por nuk kemi për një kufit të ri e asesi nuk kemi që ky ekip të punoj më të tje edhe të merë pjesë në dialogën me Serbinë. E ka hu patë të drejtë, e ka pasat shansë, e ka hu plësisht. Ne ja kemi dhanë shansën, ata kanë humë. E për fatë kesë në damë shumë të madhë të qytetarët Kosovës. Është e pakuptime edhe kretë kjo buj që është bo. Ne kemi dalë edhe si opozit, jashtë në kurëstor. Ne jemi arrestu, jemi burgos, vërte për të nalë të procese. Pas asaj, e të japëm prapë të drejten të nga profesojnë me Serbin, kjo është e pakuptim. Dhe të rikuqin e të falenderojmë që ishën sotja. Po ashtu dhe juve falenderit. E juve të ndëruar shikues, juftoj të qëndroni ende me emisionin Kontakt. Të rikthejemi pas një bloku të marketingut.